Reshet e shiv të rëna me intensitet të lartë kanë krijuar probleme në zonën e Kurbinit. Kanali ujërave të larta doli nga shtrati dhe përmbyti rreth 30 hektar tokë buqësore në fshatin Gjorm dhe nëse reshet dhe vazhdojnë ashtu si që është parashikuar, uji rrezikon të deportoj brenda banesave. Banorët thonë se kjo situatë është e vazhdueshme sa herë ka rreshje të dendura shiu për shkak të mospastrimit të kanalit të ujërave të larta dhe akuzojnë pushtetin vendor e qendror për mungesë vëmendje. Përmbytja bëhet vetëm se mospastrimi i kanalit. Nuk ka asnjë lloj tjetër, vetëm mospastrimi i kanalit bëhet përmbytja. E kam çuar me filmim, e kam çuar kryetarin e bashkisë, e kam çuar kryeplaku e di shumë mirë, policinë e kam lëmëruar. Drejtorin e ujitëve e kam lëmru, robi gjallë s'ka ras me napajo. Qo se shina të vazhdojnë, në të përmytjeno. Nuk bëtë fjallë për arët, po për më shpimrena. Shpilja është të marit masa pasër kanalin. Nuk kërkoj asë gjatë tjetër, vetën pasërët kanalit hikujti. Këtë janë lishe. Himrena, himrena. Lishe, këtët. Himrena. Më garë për zotën, anë, më shkallë të funit këtë. Këshpia? Po për zotën. Asë kena pas këmë në livis kërkonim botë. E ma, bide ka shumë pak shi edhe prap se prap edhe ujti. Edhe ujti, sa ka shi në. Arsyet vësh kanali nuk ka rrug dalje me dalje ujta poshtë. Zotë ma probleme s'ka ma se mërëme jam në gjuhë e nësë nga zonë gjuhë gjithë në dhënë, pi marakut. Thashe atë vëllë vazhdoj dhe se njës për ja. Po vazhdoj si kur tha televizori, na vëshku me dhënë me hikë. Pas të u tha për formalitet. Kalla mëna jaos fillon fundin del tham kërë. Ajo do të pastrohet, ke pas përse pastrohet. Parti e punës në fillim 12 muaj rresht. Jo, kështu sa më kalu rradhën. Përmbytjet e vazhdueshme në Gjorm të Kurbinit kanë sjellë dëme të konsiderueshme në buqësi, sektor në të cilin e kanë të varur jetesën 10 familje të këtij fshati.